Popi rakiju, deri saba. Pa vej, vej, ju knasta pa shashpirin o. Kolek, a, i shumë e rëndë të kjo. Qa rakijet shpisa? Shlivovicu. A, i bërë kolek, po, që nga bojnë e rakijet po, kolek. Që duhe me dole të rëndë kesh, po gësë s'ka kur falfalimje sëne. Uff. Oh, edhe ushtrime që të mi bo kush se kesh pas, po po më shana i kush o palidhi. A, unë e bo këqyri. A, e me këqyri po tani. Kolik, e, mi bëj. 3, 4, 5, 6, 7, 5, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, ku kush urra me kolik. Kolega? A? Ča po bun? Urr. Šta? Pipi. Šura. Če na namen taš. Ča da nuk na vonojn? Vidita. Dobar dan. Policija Kosove, ispravi molim vas. Dokumenta, dokumenta da? Leja vozitja e le saobraćajna. A, kjo le... kjo... po... Që kjo e qarkull... Ku shkojmë? Eve, na, unë këm qile edhe shkotas. Gospodin, zhurim mëse... Ako može... Shto... Kjo profa bre është pak për gutë. Jes, jes, je to pohetosh? Formula 1? Jo, bre, taksi normal. Kolega! Urla! A, tu si. Et molim vas. Pa, ne znam srpski baš najbolje, pa... Et po, se sas mi rovna. Preko što pratne su bili. Ooo, bravo, bravo, ljav. Jo, pa. Ani mir. Če ću sjeti? Ćao, bo ne. Če, voloj. Jena bre pak për gut, pa nuk kem shpejt, ju. Edhe radori s'kishe, ja, po mirë. Jo, radori ne kem mana, tash më ste morim aty se une kesh të urinu, shtu e niva pe zhurme që kesh shumë fort. Apo? Tu igro, ku hirën të këthejes fërë, qa kene, kene farë urgjenca, ju quem na, ato në të thirim helikopter, dishka ju quem dhe të rrë. Jo, bre, jo, qëre, e kemi punën që asisoj, unë e pëtë një aty, te unë taksi jam që të përdete, më kuptan. Edhe kur në gut na, dhe jo, më ma si falë, po, kore, moj, po, adi qa puna. Ha. Ky prof, abre, e kesh një urgjence, kesh, o e kesh dashnore. O, prof, ku je prof? Mirdite, po nëse ka mundësi mos më na vënë se vërtet jemi për gut. Në urgjencë. Po ja, kurrë profesori, po znajmë ona. Onu, ona. Ona e. Ej, prof, çka ka çu profesori djola, e mirë. Mirë, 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 po nëse ka mundësi mos më na vënë shumë se jemi pak për gut. Jo, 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 lirë shumë shpejt, çka pas më pasoj. Ora ka dashnuar, tam në ka spital apo. Ai baba i visorit për një me? Shqeqa... E qysh baba i visorit me femën në burs për më rrug? Dëgjat, ka qenë një aksident. A, qa visorit ka për ndesha qa? Jo, bre, një not për kusht. Mu ka dasht me kryj kusht, po dëgjat, lukëtëm në lirë, sa ma partitim, po deshte, e në fakultet... Aloj, be prof, ti sa e më kërzu mu, unë e një sen do me da thonë ti marrë të koft, edhe këtë denim s'u imi au fali, unë asë një kom këtë sërbin këtu. O, kjo ishte një aksident, një fatkesi. Urdhënën fakultet, fakultetin e kitë kry. O, lebe qërë, pa, fakultetin e qërë, pa, prove këmë kry. Në një ufolë që u këmë sërbin. 35. Ok, pa fali. Zoli po t'ishtë. Nuk më imi au fali se kë, se t'i shkon kry valoj, më dhe u kësha bo malirë unë, më s'i shkon. E sa, 35, që e këtë një kajma. E, ani bile pak ma posht, ta komu si? Pa mirë, bre, të këtë boldion i mirë, po une 32 e kom mi vetë. Unë kur t'gut ma po profa e pat urgjensën. E më shumë të shkën e e paguni. Nese, anë. Ej, a ma e ke pas sigurt fakultetin, po dëgjot? Shumë ta, kërkur se ka po e fakultetin.